Hup Fatmiri, kalkulimin e bën personal për subjekt vetin. Fatmiri është njeri shumë inteligjent, unë e njoh, edhe ai është largpamës. Tash, qysh me rujt integritetin, edhe njëkohësisht me bo koalicion? Por janë qitë post. Atë mund, për shembull, oferta mundet me mos zgjerohen në ministri. Edhe ka kalkulime edhe të kësaj natyre, që në qoftë se hyn Fatmiri me që 3%, 3 që ta deputet që i 3 deputet, po. Ai, sigur se kjo, që shë patemi, kjo e Alternativës, po edhe kjo e Guxo, shkrihen në, po, me hi mrena, për shembull, një hipotetike, me hi Fatmiri, me qëta tre deputet, si Nisme, unë nuk besoj as, jo pragën, po s'ka me marrë as 1000 vota. Kush s'ka me marrë? Fatmiri, humb shumë. Edhe ai, natyrisht, Fatmiri... Ai humb? Fatmiri nuk është politikan naiv. Ai humb, a humb Vetëvendosja? Humb Fatmiri, kalkulimin e bën personal për subjekt vetin. Fatmiri është njeri shumë inteligjent, unë e njoh, edhe ai është largpamës, ai është tu kalkulu. I e keni pa edhe në votimin për kryeparlamentar, gjithmonë ka abstenu. Pse? Për arsye se është i sigurt që që e votë që po i thojnë e Duda Balës, mungon, 61-shi. Sa ka me shkue, nuk e di as vetë. Por